Zoti gazetar, dhe të nëruar, shikues të këti stacionit të nëruar. Po? Unë e kam menu një zhjidhje, që është një zhjidhje për çdo gazetar shqiptar, dhe është një zhjidhje që dhe t'ishte sukseshme nëse dhe të bante. Në thuaj. Dhe nëse në vërtet mendoj ma fat për Shqipërinë se sa për vetë vetën. Po? Fatkesisht, të gjithë jemi bashkëvujt dhe jemi ata që jemi dhe popin nuk mund të anërojmë, nuk mund të atjetërsojmë. Me të drejt, ligji për me dëmtu një popull, me vraj popull ka ikë në vendet e zhvilluara dhe po ashtu edhe të vendi jonë. Une propozoj që të gjithë, të linurit dhe të rriturit nga 44-shin Shqipëri, të largohen dhe mos kena si njeri përveç, të lamë natyren e qetë. Dhe për të bakën vend duhet më ardhë gjithë ata që kanë ikë para 1944-shit, të gjithë të migruarit për të barë të vend dhe vërtet për të banë. Mm-hmm. Ne jetojmë në një vend ku fatkesisht gjdo brezni dhe gjdo njëri ashtë mësua vetëm të kenë lakmi, të kenë hajni dhe të kenë poshtërsi. Këto i banë i sistemi komunist. Dhe sistemi komunist nuk mund të atjetërsojmë të kemi pas ma të egrin bot, e shohim njëri në rral dhe shohim se me të drejt edhe ju si medje gjdo herë merni me pasoja tuk merni me suksese. Dhe kjo është një fatkesisht e përjetojmë. Pra unë propozoj që të nërohet kjo popullësi dhe të bëhet një transplant mena popullësi shqiptare, të jenë një popullësi që nuk e ka përjetu nga 44-shit dhe desat si flasë me ju. Do të ishte një zgjidhje dhe vërtet do të flitë për Shqipëri tjetër.